me siguri të plotë e them që ta implementojmë në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë. Nga ana tjetër vetë vlerësoj që ndoshta hapi dytë mund të mos ishte shtrirja e votimit elektronik në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, po të kishim një shtrirje pjesore, ndoshta në disa bashki të alternuara të mëdha dhe të vogla, por jo në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, sepse shoh që koha është duke ikur dhe edhe nëse ne sot do të vendosim për këtë, ka një sër procedurash të cilat do duhet t'i paraprim implementimit të këtij sistemi dhe koha nuk në lejon. Por ndoshta në një numër të caktuar bashkish, të mëdha dhe të vogla, mundet ta implementojmë. Edhe mendoj që do të vlente në gjykimin tim. Gjithsesi është një vendim më së pari politik, edhe ju takon partive politike, natyrisht ju takon edhe votuesit, po presupozoj që votuesit në këtë rast përfaqësohen nga partitë politike kategoritë e ndryshme të votuesve, dhe nëpërmjet partive politike ata shprehin dhe interesin dhe vullnetin e tyre në lidhje me këtë çështje. Faleminderit. Ingrida Mema, Vision Plus. Zoti Cilibashi, ju në fakt keni kërkuar vazhdimisht që t'jeni pjesë e tryezës kur mund të ribëhet reforma zgjedhore. Është në pozita që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mund të sugjerojë partive politike përfshirjen e non gratës në ligjin e dekriminalizimit për mos përsëritur situatën si në zgjedhjet e kaluara kur ambasadori amerikane shpeshherë vizitonte KQZ-n, apo do të mbetet gjithmonë një ekskluzivitet i partive politike? Kisha edhe një pyetje të dytë, por po marr përgjigjen e parë. Është një çështje për të cilën për shkak të pozicionit dhe ndonjë implikimi të mundshëm në një vendimmarrje, nuk do të preferoja që të jap një mendim dhe një opinion, edhe pse e kam një opinion lidhe me këtë çështje, por do duhet që partitë politike, Kuvendi i Shqipërisë të disponojë dhe të vlerësojnë në lidhje me këtë çështje. Është tërësisht zgjedhja e tyre, sikurse në tërësi ka qenë një zgjedhje e tyre ligji për jashtë quajtur ligji për dekriminalizimin. Ne në pikpamje institucionale si KQZ jemi neutral dhe nuk mund të ishim ndryshe në këtë diskutim. Kisha edhe një pyetje, duke qenë se jemi në një situatë kur majoranca e qeverisëse po kërkon profilin e presidentit, nga të statistikat që ju keni nxjerr, ai keni nxjerr dot cili është profili i votuesit shqiptar, si është votuesi shqiptar? Çfarë duan, po si është? Ato të dhënat në fakt tregojnë pjesëmarrjen e kategorive të ndryshme të qytetarëve në jetën politike, të themi, nëpërmjet votimit. Ju i keni shifrat, gjithë se cili mund bëjë interpretimin e vetë. Ajo që farë mua më bënë për shtypje, është që numri i votuesve për herë të parë, në total është i ulët, krahasuar me numrin total të atyre që do duhet të votonin, dhe vrejmë që votues të dedikuar, nëse mund të përdor këtë, jo në kuptimin negativ, as pak jo, se ata që votojnë në vlerësimin tim konsiderojnë qytetarë të cilët janë me interesa në zhvillimin ekonomik dhe politik të vendit, janë ata të moshës mbi 65 vjeç, për të cilët do duhet të kemi respektin maksimal. Pastaj kategoria tjetër e votuesve janë pak a shumë aty në pjesëmarrje në përqindje. Tani, sepse është kjo përqindje në pjesëmarrje dhe sepse pjesëmarrja sipas në përqindje sipas kategorive është kjo që është, ka sociolog, ka analist, ka gazetar të cilët mund ta bëjnë studios të politikës, apo në përgjithësi të shkencave sociale të cilët mund të bëjnë analizën e tyre, por ka dhe të dhëna tjera të cilat mund të ndihmojnë dikë që do të mendojnë që të nxjerrë përfundime më signifikative. Ereta Shevroja, ABC. Zoti Cilibashi, nga të dhënat që ju paraqitët, ishin 47 raste të dyshimta. A përfshihen këtu dhe komisionerët dhe ato të drejtojnë organeve hetimore për identifikimin e atyre që mund të kenë votuar 2-3 herë? Dhe një pyetje dytë më vonë.
sigur se shpjegoj të zonja Pelinku, janë 27 raste, janë vetëm 9 raste të cilat pak në vlerësimin ton kategorizohen ose potencialisht mund të kategorizohen si votim i shumëfisht. Janë ato rastet, 9 rastet, kur i njëjti dokument identifikimi është skanuar në 200 të ndryshme votimi. Gjë që bën të mendosh që një person ka votuar 2 herë. Dhe ky është rasti klasik i thyrjes ligjit dhe i votimit të shumëfisht dhe ky është një rast i cili në vlerësimin ton meriton që të adresohet tek organi i ndjekjes penale. Rastet e tjera në vlerësimin ton, sidomos rasti i fundit, duket që se kemi patur të eksperiencë ka të bëjë me operatorët të cilët për të përshpejtuar procesin e votimit në rastet kur kanë qenë në vështirësi të leximit gishtit, ndonjëri prej votuesve kanë vendosur gishtin e tyre sepse është i njëjti gisht, e njëjta shenjë gishti. Dhe probabiliteti në vlerësimin ton subjektiv më i lartë është që kjo është bërë nga operatorët. Por raste significative të cilat ka dyshime të bazuara që një votues ka votuar më shumë se njëherë, janë ato 9 raste. Edhe një pyetje e dytë, edhe në kuadër të reformës që pritet të nisë, ku do të jetë përqendruara propozimet tuaja për politikën për të rregulluar ligjin? Ku do ta ku e shihni ju më problematike procesin dhe përpasoj do kërkoni që të ketë një përqendrim për rregullimin e asaj gjëje? Po sikurse kemi bërë publike edhe më parë, ka disa aspekte të cilat për ne kërkojnë vëmendje të shtuar nga partitë politike dhe nga kuvendi në rastin e zhvillimit të kryesë një reforme zgjedhore. Të tilla janë ato që kanë të bëjnë me organizimin dhe funksionimin e komisioneve të niveleve të dyta dhe të treta. Sikurse kemi thënë dhe më herët, do duhet që të heqim dorë nga administrimi tërësisht politik i procesit zgjedhor në nivelin e dytë dhe të tretë. Në gjykimin tim personal mund të ishte një formulë e kombinuar dhe ka modele dhe ka dhe mënyra për të realizuar këtë. Ka aspektet të cilat lidhen me financimin e partive politike, fushatën zgjedhore, përdorimin e fondeve dhe aseteve publike dhe në përgjithësi sjelljen e administratës publike në fushatën zgjedhore. Çështje që kanë të bëjnë me procedurat, megjithëse këto janë të karakterit tërësisht teknik të shqyrtimit të ankimeve dhe sanksioneve, ka nevojë për disa qartësime të mëtejshme në këtë aspekt. Aspekte që lidhen me digitalizimin e disa proceseve të aspekteve të procesit zgjedhor. Pak a shumë këto janë në vijat të përgjithshme dhe për gjithë se cilën për këtyre aspekteve, KQZ ka një mendim dhe një opinion të vetin, që nuk pretendojmë që ajo do tjetë e cila do duhet marrë në konsiderat politika, por gjithë se si mund të antimonte politikën në një zgjidhje dhe një zgjidhje më të mirë. Marsi Koreshi nga Syri Televizion. Ju thanë se në zgjidhjet e 15-6 marsit pati më pak probleme se në zgjidhjet e përgjithshme të 25 prillit, ama problemet ishin aty dhe ekzistuan. Çfarë masash konkrete do të marrë Komisioni Qendror i Zgjidhjeve që këto probleme, si votimi shumëfisht apo shumë probleme të tjera të mos përsëriten pasi zgjidhjet e ardhshme lokale nuk janë larg? Dhe së dyti, sa i takon në të rikthehemi edhe një herë rekomandimeve të OSBE-ut Dirit, a do të jetë koha e mjaftueshme që të zbatohen të gjithë këto rekomandime për zgjedhjet e ardhshme, duke qenë se koha për zgjedhjet e pjesëshme të 6 marsit ishte e shkurtër, dhe nëse koha është sërish e pamjaftueshme, cilat nga këto rekomandime do të kishin prioritet? Faleminderit. Faleminderit. Në lidhje me pyetjen e parë, duhet të kuptojmë një gjë që jo çdo problematik e procesit zgjedhor lidhet me kompetencën e KQZ-s për ta adresuar. Për sa i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të gjitha ato problematika që ne kemi patur në zgjedhjet e kaluara, i kemi adresuar shumë mirë në këto zgjedhje dhe për sa i përket natyrës së problematikave për të cilat KQZ mund të angazhohet, unë mendoj që nga qenë thuajse zero.
Biles KQZ është përpjekur që edhe në zgjedhjet e 6 marsit në disa situata të japë kontributin e vet maksimal brenda kornizave të ligjit që procesi zgjedhor të zhvillohej i besueshëm nga të gjitha palët. Por nga pikpamja teknike, nga pikpamja regulatore, unë mendoj që zgjedhjet e 6 marsit ishin në përputhje me të gjitha parashikimet e kodit zgjedhor për sa i përket kompetencës KQZ-s dhe pak a shumë po kështu edhe për zgjedhjet 25 prillit të vitit të kaluar. Natyrshëm që ka patur probleme, e them këtë natyrshëm sepse arbitri këtyre zgjedhjeve, të cilit unë i besoj plotësisht dhe jo retorikës së partive politike në çdo rast, kanë konfirmuar që zgjedhjet e 25 prillit janë karakterizuar nga probleme. Po ato janë probleme të cilat qoftë partitë politike, qoftë media, qoftë edhe shoqëria do duhet ti adresojë në mënyrën që duhet. Nëse ka votim të dyfish, nëse ka shitblerje, KQZ nuk mund të bëj asgjë. E vetmja gjë që mund të bëj KQZ është të zhvillojë një fushatë edukimi dhe informimi më të mirë, gjë që e kemi bërë edhe në 25 prill, e kemi bërë akoma më mirë në 6 mars, por në rastin kur këto shkelje evidentohen ose pretendohen se kanë ndodhur, nuk mundet t'i adresosh thjesht dhe vetëm publikisht, po kjo është një gjë e mirë dhe pozitive, po do duhet t'i adresosh pranë organit prokurorisë. Nëse ke një provë, ke një indicie, duhet t'a prezantosh në organin prokurorisë, pasaj është çështje e tyre se si e qasin këtë me shpejtësi, me vonesë, në përputhje me ligjin, me paansi, me ansi, ngelet për të parë edhe kjo. Por fillimisht do duhet të kuptojmë se kush bën çfarë në lidhje me procesin zgjedhor. Se duket sigur KQZ është rojtari dhe garantusi, po është, po për atë pjesë që ligji ka caktuar, ka aspekte tjera të ligjit zgjedhor që s'lidhen me qasjen e KQZ-s dhe me garancitë e KQZ-s si institucion për procesin zgjedhor. Ka një mori institucione që duhet angazhohen te kjo çështje. Dhe nëse gjithë secili prej tyre e bën punën ashtu siç duhet, jam i sigurt që në zgjedhjet e radhës pa kush do guxoj të fusi duart në procesin zgjedhor. Në lidhje me mundësinë e përmbushjes së këtyre rekomandimeve, nuk di të them rekomandimet ose beodirit, sigur se thashtë dhe në fillim, nëse koha ecën, do ngecin dhe nuk do të bëjmë ato që do të duhet të bëjmë, thjesht do të mbyllim një marveshje, thjesht për irtë marveshjes, një konsensus për irtë konsensusit, por nuk do t'i adresojmë shqetësimet në lidhje me ligjin zgjedhor, ashtu sikur se ato meritojnë të adresohen. Dhe nëse këto ndryshime pasaj ndodhin në momentin e fundit, 3, 4, 5, apo 6, apo 7 muaj përpara datës zgjedhje, e vënë në vështirësi qoftë KQZ-n, po qoftë institucionet të tjera të cilat merren me përgatitjen e administrimit të procesit zgjedhor, në e vënë në vështirësi në përmbushjen e detyrimeve të tyre. Pare nga partit, nuk kemi çfarë bëjmë më shumë për këtë gjë. Mari Blen Kume, nga Gazeta Panorama. Në qoftë se në zgjedhjet e 2023-shit do të ketë më shumë votues edhe ka rrjedhimisht më shumë qendra votimi, a jemi të përgatitur që të kemi numrin e mjaftueshëm të pajisjeve PEJ? Dhe e dyta, një pajisje PEJ sa përdorimshë është, domethënë derisa mund të përdoret? Lidhur me pyetjen e parë, unë nuk e besoj, më thëmë parë trendi i rritjes apo i ulljes së numrit të votuesve, nuk e parashikoj që për zgjedhjet e ardhshme të ketë rritje të numrit të qendrave të votime. Dhe gjithsesi edhe nëse do ketë, do jetë atill që arrin të mbulohet nga numri pajisjeve që zotron Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por kjo në fakt do të afektonte sasinë rezervë 5% që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve zotron. Ndërsa lidhur me pyetjen e dytë, mund ta përsërisni një herë. Sa janë përdorur? Nuk siç do pajisje teknologjike, duke pas parasysh që përdoret vetëm një ditë,
përdoret vetëm një ditë, nuk është se ka atë lloj konsumi që por gjithsesi kodi e parashikon që duhet të përdoren për kaluar me sukses, si thua prova, duhet të përdoren për të paktën 5 procese zgjedhore dhe këto pajisje që zotrojmë e përmbushin këtë lloj kufirje. Është një kosto që ajo shpërndahet në disa procese zgjedhore dhe sigurisht e thatë në komisionerja, ajo është një pajisje që nuk është se kërkon ndryshim të programimit apo përditësime, pasi është e tillë që të siguron përdorimin e saj për disa edicione zgjedhjesh. Zoti Cilibashi, im në kuadrin e përzgjedhjes së presidentit të ri, ju shiheni nga shumë persona si një statuar e mirë për figurën e presidentit. Nëse emri juaj do propozoi që të ishit presidenti i ardhshëm i Republikës së Shqipërisë, a do e linit, jeni gatshëm të linit drejtimin e KQZ-s për drejtimin e shtetit? Këtë e dëgjoj për herë të parë, po e di që gjithkush ndoshta gjithkush mundet të përkëdhelej nga kjo gjë, por unë nuk diem fare përkëdhelur dhe nuk është as pak ambicime. Në thënë drejtë nuk e konsideroj serioze këtë gjë në raport me propozimin, kështu që. Edhe për herë të parë po e dëgjoj. Kishtën, ka gjithmonë, po, bëri për shtypje Lutfi Derishi, ku me ironi thoshte që nëse do duon të dim se sa është numri i... No, për të ndimuar procesin e censusit, shumë mirë mundet të angazhojnë tani, të angazhojnë tani stati, sepse e ka shumë qartë se sa është numri i qytetarëve në Republikën e Shqipërisë.